lot of new foreign entrants in the region. You see this here in the table. There have been some transactions. We know that same reasons why parent banks aren't expanding their operations are at play, which includes low cyclical profitability, percent of GDP, which is some 5 percentage points. It looked like pretty much all the countries in the region have a relatively. Zhvillimet e para krizës së fundit dhe ato gjatë krizës dhe pas krizës kanë rikujtuar se sektori bankar paraqet një shtyllë shumë të rëndësishme të zhvillimit ekonomik, por nuk ecë mbarë, mund të jetë edhe një burim shumë i rëndësishëm i problemeve për vendin. Prandaj konferenca si kjo paraqes një mundësi shumë të mirë për të parë se nga po ecën sektorët bankar të rajonit tonë dhe si po zhvillohet lidhja ndërmjet tyre me ekonominë ku po veprojnë. Para fillimit të krizës globale, sektorët bankar të rajonit karakterizoheshin me një rritje të shpejtë të kreditimit, por efektet e krizës bën që kreditimi në këto vende të zvogëlohej ose të ngadalësonte ritmin e rritjes, gjë e cila nuk kaloi pa pasojë edhe për aktivitetin e përgjithshëm ekonomik të vendit. Megjithatë, duket se në vitet e fundit po ndodh një rikuperim i afaritit bankar dhe kreditimi bankar po shënon përshpejtim të ritmit të rritjes në shumicën e këtyre vendeve. Tani kam parasysh se në sesionet e kësaj konference do të diskutohet me detale për shumë çështje. Por ajo që duhet të them është se për shumë vendet e Evropës, e në veçanti për vendet e Ballkanit, perëndimor, janë dy çështje që do duhet i përmendum në kontekstin e rritjes ekonomike. E para, për disa normat e rritjes ekonomike mund të jenë të mjaftueshëm për një numër ekonomish, për vendet tona regionale, përkundër faktit se presim rritje më të lartë se mesatarja evropiane, këto norma nuk janë të mjaftueshëm për të adresuar sfidat e papunësisë, bilancit negativ tregtar e kështu me radhë. Për të siguruar se normat relativisht e larta të papunësisë do të ulen në vitet në vijim, ne do të sigurojmë një rritje më të madhe, më kualitative dhe më të qëndrueshme. Natyrisht se një rritje më e lartë na duhet edhe në kontekstin e një procesi më të shpejtë të konvergjencës me shtetet e BE-s. Dhe gjëja e dytë që desha të përmend ka të bëjë me rreziqet që akoma janë evidente dhe se nëse nuk kujdesim në kohë, ato mund të na rrezikojnë edhe normat aktuale të rritjes. Në këtë kontekst, ne duhet të vazhdojmë me reformat më gjithëpërfshirëse strukturore dhe të jemi konsistent në këtë drejtim, ashtu që t'i mundsojmë sektorit privat të arrisë aktivitetin e tij dhe t'i ofrojmë ambient të parashikueshëm për të bërë biznes. And Albania, and to a lesser extent in Macedonia, when we come. The focus of this paper, as I said, is on the health of the banking sector, and concretely, we're assessing the bank's capacity to finance growth and convergence going forward. On the right-hand side, you see plotted bank credit to the private sector in percent of GDP, and there too you can see that after a strong increase in the run-up to the crisis in bank credit as percent of GDP, credit deepening has stalled after the crisis. And what we know, the legacies of this crisis is what is still ailing banks today and holding back credit to some extent. So therefore, in the first part, I would focus on the boom and bust in credit over the past 15 years. You see too in this chart, by the way, the gray shaded area, that this is plotting the range for the Western Balkan countries, so the minimum and the maximum, because there's quite a lot of cross-country variation. At the lower end of the range, you see Kosovo. At the higher end of the range, you see Montenegro, that actually saw a very sharp increase in credit deepening, but also a sharper bust. Foreign banks contributed to financing the credit boom.
On the left-hand side, you see foreign bank funding in percent of GDP between 2002 and 2009, so in the run-up to the crisis. For the region as a whole, foreign bank funding increased by more than 500% in this period, or by about 20 percentage points of GDP.